për ata unë i foli këto që i foli për Prishtinë. Unë kam drejt në ato që i thamë. Nuk jam duke i thonë për arsyna tjera. Unë e di që Prishtinë ka hynë obligim dhe i ka thonë një vire matë në allat Amerikës. Asim para viti tri. Një vire matë, do të shilim një propozim për draft statutin për Kosovës. Publikisht e ka thënë. Edhe kjo nuk e ka rezultu me propozim, nuk ka jep Kosovë propozim. Kjo të dashtë, atë ditë mi thonë, kryeministri, më falë, ti me kënë je, që unë me këta jam. Nëse si e me këta, si jam me ty. Nëse si jave propozimin ty në njerëzve, unë nuk jam me ty, shkotit e tutë, shkotit e Rusja dhe të kushdo që je. Pra, këto janë gjana serioze, këto du të mi sharu dikush, njëherë kanë me dojnë në dritë të funë. Pse ndodhë kështë? Ka më vetë kryu në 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 në... Të ju përshpreni dyshime që ka diska për te, qëllimisht për të arritë me të mire në Kosovës? Është situata shumë vardhëzi. Do të zbulon një ditë, për thoni. Jo, ka me dale për të të kështë, unë jam i bindën që këtu ka më sharu pëse. Vjenë Amerika, edhe Amerikanë nuk janë njerë që të lutin. Nuk e thotë veç mërë në dyve të mbyllëna, edhe në publik, thotë. I sugjerojmë, i propozojmë, prishim për i qeverisë Kosovës, propozim. Dhe nuk e jepë Kosova, propozimin. Radina, ju falet ma erët për periudhën e luftës, kur unis emisioni. Dhe ju keni udhëhecë një rajon, pra keni qenë udhëhecë një rajoni në luftën kundër Serbisë. Dhe 25 vjetë ma vonë, ju po e portretizoni kryeministrin e Kosovës si një njeri që punon për Serbinë dhe për Rusinë. Dhe nga pozicioni që jeni tash, ju personalisht, po edhe pjesa tjetër opozitës, pse ju duhet me prit kështu, me shkaktu edhe dame tjera 1, 2, 3, 4, pra me u arrit qëllimet e Serbisë, Rusisë, si që po e përshkruni ju, dhe nuk ndërmerni diçka me ndalu këtë njeri. Pra, ju keni qenë edhe në protesta, bashkë me Zotin Kurti, dhe si rezultati aty në protestave, a i kam rri një rezultat zgjedhor që e ka tash, pse duhet me këqyrë seri, me dhonë deklarata, dhe mos me ndërmarë diçka konkrete që këtë njeri me largu nga pushtetit dhe rrjedhimisht me largu rezikun për Kosovën. E di që, ali janë shumë dramatike këto edhe që i thamë, edhe mënyra që i thamë, shpari pëse s'pobojmë ma shumë. Ne me nxeje kemë kryu këtë demokraci. Ne e vomë të përvojen e revelimit në shione, gazit, lotë qelës, e shumë gjana tjera. Edhe përdojmë me rujtë demokracinë tonë. Pra, me shumë unë e kemë bërë. Ashtë në rëndësishme liria e këti vene, apo demokracia më rëndësishme? Ki drejtë plëqisht, ki drejtë plëqisht. Ne përmbojmë shpresht, pa kemi shpresht, ma dhe, që me instrumentet demokracisht, do të qojmë shpik Kurtin, pra me zhjede, kur do që vinë, e dim që një ditë kanë me ardhë, po në vjekesh për këtë dame, fasoja që, po munohë me rujtë, një shpërthim monitoru më venë, realisht, ju folët ma e që prezidentja ka rujtë mardhanit me aleatët, ja, përshanërisht dhe unë e këmë di, mu me rujtë to mardhanit me aleatët, në shkallët besushmërisht që aktu ume, si do mos me një qëmë të sigurisht aleatëve tonë, edhe bëjmë përpjekje pra me mbjetu proceshin dhe e në momentin që kënë njeri të shkanë. Mirë po, nëse nuk i thëmë këto, une, jëmë ka jeshë bërë që Kosovës, pa nëse nuk i thëmë shqecimet e mija, kam qenë tavolin, e kam pa me sa vendoshmeri, me sa seriositet, i është kërku Kosovë që lutëm propozimin, na me dhonë propozim, me dhonë statutin për asasionin. Kurtin e vend që me dhonë propozimin, e ka pranue propozimin e evropianve dhe nuk nga ka tregu neve opozitarve këtë propozim, ashtë prezidenti, ashtë kuri, po evropian nga kanë informu me te. Të mështë i kajtazi, po thot, ne ju kemi dëzuar duke foljur paka shumë gjashëm në studio tashe 3 vjetë, por qështjet, si shpo i përshkruan edhe ju, përshkojnë duke degraduar, jo duke u përmjësuar. Ne nuk dëshirojmë, pra, me dëmtu demokracinë tonë. Unë nuk jemi nga që me dëmtu demokracinë tonë. Do të respektojmë demokracinë tonë, do të respektojmë instrumentet demokracisë, do e mërëzu me votë. Edhe arsyja që për i thamë këto zëshe me sakte qartë, o shmja sharu qytetarit tonë që situata është kjo. Kemi të bojë me një situatë që o mirë, me analizu mirë njështë. Pra, une nëse dikush me ndonë që nuk është kështu, i lusë sin media, si gjithë, a është e vërtë, veç për i thëmë shqiptarëve, kosovarëve, qytetarëve tonë, jo veç votushve të aliancës, po këtë qytetarëve, i lutëm, unë për ju deklarej, që Amerikanë kanë kërku propozim, nuk e kemë dhonë na, se ka dhonë
Kurti edhe Osmani, ose Koniusa, këta që kanë shkruar letrën, në pranu e...